Olta prish provën për Ilirin, por ai shpall fitues Luizin. Një nga provat që vëllai i madh u ka dhënë banorëve ishin se disa gjëra të çuditshme do të ndodhnin në shtëpi, por ato nuk duhet të reagonin. Në një moment në shtëpi futet ish fituesi Big Brother VIP Albania 1 Ilir Shaqiri dhe sapo Olta e shikon, shkon të hidhet në qafë duke përqafuar dhe në të njëjtën kohë duke shkelur provën që mund t'i siguronte 10.000 euro çmimi të madh. Ilir shkoi në obor për të tymosur një cigare dhe bisedoi me banorët duke ofruar edhe Luizit një. Ajo që na bëri përshtypje ishte një pjesë nga biseda ku Ilir i tha: "Kush ka hyrë i parë do dali i fundit." Luizi thot: "Olta ka hyrë. Ti hyrë i fundit, por ndoshta është Ana Siltas këtë vit duke treguar se duke treguar edhe një herë tjetër se kush do të hyjë." Duke treguar dhe njërë tjetër fituesin e këtij edicioni.